Klinika Lëvizëse Mjekësore Sigal Unika Grup mbyll fushatën e kontrollit shëndetësor Falas të ndërmarrë prej disa ditësh në qytetin e Shkodrës. Për disa ditë me radhë, Sigal ka bërë të mundur ofrimin e një sërë ekzaminimesh Falas për qytetarët, ndërkohë që sot i pranishëm ishte edhe drejtori i përgjithshëm Avni Ponari. Ai bëri të ditur se nga ky shërbim kanë përfituar rreth 300 qytetarë, ndërsa qëllimi kryesor është sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi i popullatës për të kryer kontrolle shëndetësore në kohën e duhur. Është më mirë të parandalosh një smundje se sa ta kurosh atë. Pra, e gjithë ajo që ne bëjmë është që të vim në ndim qytetarëve që të kuptojnë që është e domosdoshme të bësh një kontroll rutinë të përvitshëm në një nga klinikat dhe ke mjeket personale apo në klinika private, me qëllim për të evidentuar dhe përcaktuar domosdoshmërisht se çfarë ke dhe çfarë duhet bësh me shëndetin tonë. Të gjitha vizitat e kryera me ekipin mjekësor, të cilët janë të specializuar në fusha të ndryshme dhe që kryejnë disa lloje vizitash, është e gjitha falas. Këto ditë në Shkodër, edhe sipas informacionit që kemi nga doktorët, kemi kuptuar që janë bërë 300 vizita në individ të ndryshëm, natyrisht që ka patur edhe probleme, natyrisht që ka patur rekomandime nga mjekët. Ndërkohë, për doktorin Agron Panariti, Klinika Lëvizëse Mjekësore Sigal duhet të merret shembull edhe nga institucionet shtetërore. Promocioni shëndetësor është një nga hallkat e dobta të shëndetësisë tonë, të cilën neve përpiqemi që ta vëmë në jetë. Dhe mendoj që me këtë iniciativë që kemi marrë neve, kjo të shpërndahet nga të gjithë të tjerët të marrin shembull nga kompania Sigal, sepse çdo gjë i vlen shërbimit dhe shëndetit të popullsisë. Fushatë e kontrollit shëndetësor Falas nga Klinika Lëvizëse e Sigal kësaj herë është rinë në disa fasoneri të qytetit të Shkodrës, ndërsa ajo pritet të rikthehet edhe për të gjithë qytetarët e tjerë. Ndërkohë, përveç se promovimit të Sigal, kjo fushatë shëndetësore që është rinë në të gjitha trojet shqiptare ka shërbyer edhe si një ndërgjegjësim për qytetarët, por edhe drejtuesit e bizneseve që sigurimi shëndetësor i tyre apo punonjësve të tyre paraqitet mjaft i domosdoshëm. Nën moton me ndoshëndetin vjen i pari, prej viti 2007, kompania Sigal ofron për qytetarët edhe sigurimin shëndetësor familjar i përzjedhur deri më tani nga 10.000 individë.